Aš normalią večvareš kakton lemsen teg bebet. Špeš prendret šet sohan kur famije ne zalemza, si domos të përsa lindurin, por kjo është diçka që nuk ka pse t'ju vendos në merak. Lemza teg bebet është një fenomen shumë normal dhe arsye që e shkaktojnë janë si në vazhdim. Përse një bebe e zë lemza? Si shkaku kryesor i lemzës do të konsiderohet një lëvizje e pavullnetshme e diafragmës, pra e muskulit që e ndon barkun nga zona e gjoksit, e cila pasohet nga një mbyllje e shpejt e fytit apo glotitit. Shfaqet më shpesh tek fëmijët e porsalindur deri në moshën 18 muajshe. Ajo shkaktohet nga tri arsye. Refluksi gastroezofageal. Kjo shfaqet shpesh tek bebet të cilat gjatë pirjes thithin ajër, duke bërë që edhe diafragma të lëviz. Kjo mund të ndodhë edhe në momentin që fëmija do të gromësi apo guksoj. Të qarat e vazhdueshme. Edhe një krize fort të qarash mund të shkaktoj lemzën si pasojë ajrit që ka thithur gjatë të bërtiturave. Uljet e temperaturës. Ky është një fenomen disi i paqartë nga këndvështrimi shkencor. Kjo mund të shfaqet zakonisht gjatë ndrimit të bebelinës apo dhe pas banjos së bebit. Si të veprojmë? Edhe pse sapo e keni hequr nga gjiri, duhet ta vendosni sërish në gji edhe me disa gëllënka qumësht. Lemza do të largohet. Gjithashtu edhe teshtima mund të largoj lemzën, prandaj mund të përgdhelni leht hundën e fëmijës në mënyrë që të stimuloni teshtitjen. Nëse lemza është e shpesht, atëherë normal që duhet të flisni me mjekun. Po ashtu është vërtetuar se nëse fëmijës tuaj jepni disa pika ujë, ja ndalon lemzën me njëherë, por kjo nuk do të thotë se ndodhë me se cilën foshnje. Disa nënat të tjera kanë testuar vetë tek foshnja e tyre se biberoni mashtrues ja ka ndalur lemzën për njëherë foshnjes së tyre. Këtë gjë mund të aprovoni se cila nga ju. Si do qoftë, fëmija të jetë i shëndetshëm, kjo është më e rëndësishme. Kur të jepni për të thithur, bëjeni të grumsoj. Po ashtu mbajeni ngrohtë me rroba, duke ja përcjellur vazhdimisht temperaturën trupore. Dhe e fundit fare është që mos u brengosni nga lemza tek foshnja juaj, sepse është më se normale dhe sot e kësaj dite ende është mister në shkencën e mjekësisë. Për më shumë video të tilla, ju lutem ndiqni kanalin ton Mëso Diçka. Ju faleminderit.